Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit. Harrojni farmacit, sy tek shalqiri dhe të kuroni këto sëmundje. Është kulmi i sezonit të shalqiri tani. Shumica prej jush do të binin dakord se shalqiri është një frut i shishëm dhe te përfreskues për të mposhtur nxehtësinë e verës. Por a jeni të vetëdijshëm për përfitimet të shumta shëndetësore që mundet të ofrojë ky frut i mrekullueshëm? A e dini se shalqiri përmban vetëm 46 kalori për filxhan? Shalqiri është i mbushur me lëndë ushqyese duke përfshirë vitamina dhe minerale dhe gjithashtu siguron elektrolite të tilla si kaliumi. Çuditërisht, farat e shalqirit janë një fuqi ushqyese si acidet yndyrore omega 3, proteina, vitamina, hekur, zinc, bakër, magnez dhe kalium. Pjesa më e mirë është se ato kanë pak sheqer. Le të shikojmë disa përfitime të mahnitshme shëndetësore që nga ngrënia e shalqirit. Mban trupin tuaj të hidratuar. Shalqiri është një nga ushqimet më hidratuese që mund të hani gjatë verës. Fruti është 92% ujë. Mundet gjithashtu që t'ju ndihmoj të qëndroni të hidratuar dhe t'ju mbaj të ngopur pa shtuar shumë kalori. Mundet gjithashtu të ndihmoj të qëndroni edhe në parandalimin e sëmundjeve të këqija dhe të mbrojtur. Shalqiri përmban likopene dhe komponime të tjera bimore, të cilat duke u studiuar kanë treguar se janë efektive kundër sëmundjeve të këqija. Bën mirë për shëndetin e zemrës. Disa lëndë ushqyese në shalqi janë të mira për shëndetin e zemrës. Për shembull, likopeni është i lidhur me kolesterol të ulët dhe presionin e gjakut. Zvogëloni gjithashtu dhimbjet e muskujve dhe shalqiri përmban gjithashtu citrulin, një aminoacid i cili duket se zvogëlon dhimbjet e muskujve pas stërvitjes. Citrulina gjithashtu në dispozicion si shtes, por hulumtimet kanë treguar se thithja e saj është shumë e rëndësishme dhe efektive kur ajo konsumohet gjithashtu si një përbërës i lëngut të shalqirit. Është e pasur nga ana tjetër me antioksidant. Shalqiri është i pasur me antioksidant si për shembull likopeni dhe vitamina C dhe që munden të ndihmojnë në uljen e inflamacionit dhe dëmtimit oksidativ. Studimet kanë treguar gjithashtu se likopeni mundet të ndihmojë në vonimin e fillimit dhe përparimit të sëmundjes së Alzheimer, si edhe parandalimin e degenerimit makular të lidhur me moshën. I mirë për flokët dhe lëkurën. Shalqiri është i pasur me vitamin A dhe C, të cilat janë të rëndësishme për mbrojtjen e lëkurës dhe flokëve. Vitamina C ndihmon trupin tuaj që të prodhoj kolagen, një protein e cila i jep elasticitet lëkurës tuaj dhe ndihmon në rritjen e flokëve. Vitamina A është rëndësishme për ndërtimin dhe riparimin e qelizave të lëkurës. Me mungesën e kësaj lëndë ushqyese lëkura juaj mundet që të duket e thatë. Shalqiri është një nga frutat më të lëngshme dhe më të shëndetshme për organizmin. Ai është gjithashtu i pasur me vitamina, minerale dhe fiber. Përfitimet që njeriu merr nga shalqiri janë të mëdha. Këtu do t'ju mësojmë disa nga vlerat më të mëdha të shalqinit dhe siguroni që të mos mungoj më në tryezat tuaja. Mundet t'i përfshini ato në tryeza dhe në sallata të ndryshme të gjelbra duke i shoqëruar me djath si pas dëshirës. Shëndeti i zemrës, shalqiri është i pasur me aminoacide të cilat ulin tensionin e gjakut. Shëndeti i zemrës gjithashtu përmirësohet
edhe nga antioksidantët të cilët ulin në rreziku në atakut në zemër. Mbrojtje për gjymtyrët. Shalqiri gjithashtu përmban pigmente natyral të cilët luftojnë inflamacionin në gjymtyr. Disa studime thonë se falë konsumimit të shalqinit njerëzit janë më pak të prekur nga reumatizma ose artriti. Antioksidantët. Ngjyra e kuqe e shalqirit i atribohet të likopenit, një antioksidant i cili ulë rrezikun e radikaleve të lira apo diabetit. Shalqiri përmban shumë likopene se domate dhe çdo perime tjetër. Mbrojtja e lëkurës. Ngrënia e shalqinit gjithashtu shërben si një mburoj për lëkurën. Antioksidanti likopen e ndihmon në organizmin edhe ndaj djegjeve nga dielli. Shëndeti i syve. Një racion me shalqi plotëson 30% të nevojës ditore për vitamin A, e cila është elbësore për shëndetin e syve. Hidratim. Si pas të dhënave, 92% e përmbajtjes së shalqirit është ujë. Ndaj, kë frut është ideal për hidratimin e organizmit. Mungesa e lëngjeve dhe ujt në organizëm e drobita të. Zbutja e lëkurës. Shalqini gjithashtu përmban vitamina A, B6 dhe C, të cila gjithashtu ndihmojnë në mbajtjen e lëkurës të butë dhe të lëmuar. Shalqinin mund të që ta shfrytëzoni edhe si një mask lëkure duke përzier lëngun e ti me kosë. Mbajnë një 10 minuta dhe më pas shpëlajeni. Më shumë energji. Ujë, antioksidantë dhe aminoacide të cilat gjenden tek shalqini e bëjnë atë ideal për njerëzit të cilët kryejnë aktivitete fizike intensive. Shalqini gjithashtu përmban edhe shumë kalium, një mineral i cili ushqen në muskujt tuaj dhe garanton më shumë energji. Sheqeri në gjak. Niveli glicemis tek shalqini është 80, por fal karbohidratesh ai përmban, që do të thotë se ky frut nuk arrin të rris nivelin e sheqerit në gjak. Tretja, njerëzit që vuajnë nga koliti nuk duhet i thonë jo shalqinit sepse është një frut shumë i lehtë për t'u tretur. Shalqini është i butë dhe i lëngshëm, ndaj nuk i bën dëm stomakut tuaj. Ndihmon në menaxhimin e peshës. Një fetë shalqi përmban rreth 45 kalori, gjë që e bën atë një mezë të lehtë me kalori. Përmbajtja e lartë e ujit në shalqi mund të jetë ngopse dhe t'ju ndihmojë të merrni më pak kalori në përgjithësi. Një studim i vitit 2019 duke ekzaminuar efektet e konsumit të shalqirit në ngopjen dhe peshën trupore, në të rriturit mbi peshë dhe të diamosur, zbuloi se ata konsumuan 2 feta shalqi çdo ditë për 4 javë dhe ndjeshin më pak të uritur dhe humbin dukshëm më shumë kile se sa grupi që konsumoi biskota me kalori të ulët. Ul presionin e gjakut. Me qënë se citrulina ndihmon në hapjen dhe në relaksimin e enove të gjakut, ato përmirësojnë rrjedhjen e gjakut dhe ul presionin e gjakut. Nëse qëndroni të hidratuar si që duhet, ju gjithashtu mundet të ndihmoni në përmjërsimin e presionit të gjakut, pasi kjo ndihmon që zemra juaj të pompoj gjak në mënyrë më efikase se muskujt tuaj. Një studim i vitit 2012 gjithashtu zbuloi se shtimi i ekstraktit të shalqirit ul presionin e gjakut në të rritur e të trash me hipertension, presion të lartë të gjakut ose para hipertensionit. Mirë po, para se të provoni këto receta të mjekësisë alternative, ne ju sugjerojmë që të këshilloni më parë me mjekun tuaj. Gjithashtu duhet të dini se këto informacione nuk kanë për qëllim të zëvendësojnë ilaçet e përshkruara nga mjeku. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në video tona
nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e patë videon ton, shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.